Genti, një ndeshje studiuar shumë mirë, por mbi të gjitha fituat finalen e mbijetesës. Okej, ndeshje specifike do thoja, sepse kishim kundërshtar direkt. Ky 3 pikësh ka vlera shumë mëlaja do thoja, sepse skuadra afrohet me edhe me vllazimin pikë barabartë apo edhe me Kamzën. Sonë për qejo skuadra kanë qenë, ndoshta nuk kanë shkëlqyer në lojë, por kanë qenë me shpirt lartë, gare të admirueshme do thoja. Unë kanë vrapuar, kanë pas dëshirë me fituar ndeshjen. Kështu që falënderim të madh për skuadrën. Pastaj për detyrat taktike në tilla ndeshje lojtarët nuk besoj që kanë nevojë për detyra specifike, kështu që edhe herë falenderoj shumë djemt për shpirtin e lartë garës edhe për lojën që trua. Me gjithë që mbrojtën në nivelin e kërkuar sot, Hakaj, Gjorgjevski, Hërkaç. Unë do thoja që gjithë skuadra të paktën ka luajtur mirë, pa përshtim, s'duhet përmendur emrat të veçantë. Por problemi mbrojtjes nuk është e drejtë është konstatimi juaj që reparti mbrojtjes ka luajtur shumë mirë, por do thoja që si skuadra kemi mbrojtur shumë mirë. Pra duke filluar që me Latifin, me Dedicin, me Çyrbën, me Asanin që janë paktën lojtarë që kanë cilësi sulmuese më tepër sa mbrojtëse, kështu që skuadra ka mbrojtur në tërësi, kështu që është për të falendëruar, nuk është vetëm reparti mbrojtës. Shohim një skuadër përgjatë javëve të fundit që ka marrë pikët, le të themi, maksimale. Nëse kjo të u do të ishte që në fillimi kanë përshtypje se do të pretendonin me Europën apo jo. Jo, shiko, situata nuk bëjmë dot krahasime sepse ne kishim flamurtarin që dy javë të para, në dy fazat e para mori 37 pikë. Fazën e tretë, më sa jam unë, ka marrë vetëm dy barazime, më duket. Kështu që situata nuk janë, nuk mund bëjmë dot një paralele, sepse por skuadra është më e vetëdijshme për situatën që ndodhet. Djemt kanë dëshirë, serviten mirë, janë koshient për situatën që është skuadra, kështu që edhe angazhimi është dy fish më i madh, kështu që edhe pikët do vinë, nuk kanë. Faleminderit. Po të bëjmë dy pyetje për sot. Okay. Kishe pyetje?